Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Përdore një këtë ilaq natural për 20 dit dhe ja që farë mrekullien doth në organizëm. 20 fish për 20 dit është ilaq naturalit cili do t'ju ndimoj të rigjallëroni organizmin tuaj. Kjo pasi fiqët janë njavë të dobishëm si të freskët, po ashtu edhe të tharë. Kurse konsumimi atyre të freskët, njësa po mbledhur është një luks që nuk mund të ashioj gjithkush. Por eksistor një recetë shkëlqyër me fiqë të thatë, të cilët vërtet i rigenerojnë trupin tuaj. Për bërësit janë 20 fruta fiqë të thatë dhe vajulliri vendosë një fish në një kavanoz qelqi dhe mbuloni me vaj u liri, mbullë një kapakun dhe e lini në frigorifer. Pas 20 ditëve mund të konsumoni këtë ilaq natural. Përdorimi Një fik nga kavanozi në stomak bosh, ndimon në, në forcimin e shëndetit dhe zgjith problemet e këzistuese shëndetësore, ndimon në, në regullimin e traktit gastrointestinal, Përbërja e madhe e fibrave në fiq, ndimon në humbjën e peshës dhe në pastrimin e organismit nga toksinat. Fiku është i pasur me kalcium i cili apserbojt let dhe është i domozdoshën për njërshtit me mos tolerancë për laktozën. Kaliumi i cili ndodhet në shumicën në fiq forcon zemrën. Fisht përmbajnë sasit të më dha antioksidantës të cilët përmirësoj sistemin një dhe shëndetin e përgjësi. Përmirëson gjëndin e lëkurës dhe unifikon tonin e fityrës. Konsiderohet si mjeti shkëllqyër për shërimin e pa gjumësis dhe të vjelurave në mëngjes. Kura me fiqë të thabë dhe qumësht, ja se sindikon në organizëm. Kjo kure vjetër naturale përdoru për shekuish, është ajo e fiqëve të thabë dhe qumështit. Kjo tretin vlerësohet për gjithë shëndetin e organismit, ndërsa garanton tretin e mirë. Problemet me tretjen shkaktën shumë probleme në organism duke ndikuar edhe në shëndetin e organeve të tjera. Kjo kur është e pasur me sasit të më dha fibre dhe ushqyës të cilën ndimojnë tretjen, Ndaj edhe kjo kur e rekomandohet më së shumë ti për personat që kanë probleme, me tretjen, përgatitja dhe trajtimi. Për këtë kur mjafton 2 dhe në 3 fiq të thatë, të cilët soptoni dhe futini në një gjesve, ku keni hedhër një gotë qumësht, lërni të zdi për 5 dhe në 6 minuta, më pas largojni nga zjarri dhe konsumojni të ngrot, ndërkot sopat e fiqve të, të thatë konsumojni gjithashtu rekomandohet që të konsumohet një orë pare se të flini. Vlerat shëndetësore të fiqve të thatë, fiq të thatë dhe të freskët të kanë efekt laksativ në organizëm, sepse janë shumë të pasur me fiber dietike. Këto fruta janë shumë efikas për rënjë në pesh. Fiqët janë një alternative shkëllqyër për trajtime terapeutike të njërësi që janë alergjik ndaj produkteve të bulmetit, Këto fruta janë burimet më të pasura bimore të kalciumit. That të thatë janë jashtëzakonisht të pasur me antioksidant. Studimet më të fundit janë burimet më të pasura bimore të kalciumit. That të thatë janë jashtëzakonisht të pasur me antioksidant. Studimet më të fundit konfirmojnë se konsumi i vetëm dy fishtve të thatë në ditë ofron përmirësim të ndjeshëm të sasive të antioksidantëve në organizëm, fisht përmbajnë edhe sasi të mëdha të kaliumit. Ky mineral është i dobishëm për regullimin e tensionit të gjakut dhe funksioneve të tjera të organizmit. Si pas të dhënave pra një acideve indyrore omega 3 dhe omega 6, ndimor në parandalimin e atakut në zemër, dhe mirëmbajtjen e tensionit të gjakut. Prania e vitaminës C tek fisht zbardh lëkurën e fytyrës dhe i jep pasaj shkëlqim dhe shëndet. Fiqt janë të këshillueshëm edhe për problemet me gjumin, sepse përmbajnë triptofan. Për më tepër, vitamina B6 tek fisht vjen në ndim nëse vuani nga të përzierat e mëngjesit. Fiki thad dhe u thullmolle. Nivelli lartë i ndyrus mund të kryoj shtresat të verdat të indit në form të plakave në kapakët e stiprëm të syve apo në ndonjë pjesë tjetër të trupit. Me përparimin e sëmundjes vjendejete trashja amoreve të enove të gjakut, arterosklerosa për të cilën dikone edhe disa faktor të tjerë dhe si pasoj shfaqen sëmundjit kardiovaskulare që janë shkaktari lider i vdekjeve në botë. Nëse keni nivel të lartë të indyrus në gjak, ne ju sugjerojmë këtë ilaqë për bërstit janë fik të thatë dhe uthull molle. Ilaqin e përgatisni dhe e pini në mëngjes, merë një tre fich të thatë, i shponi mirë me diçka të mpretë dhe më pas i hidhni në kavanos ku keni hedhur 2 dl uthull molle. Leto që ndroj gjatë natës në mëngjes e pini dhe e hani fikun. Betjen tjetër të uthullës mos e hitni, sepse mbrëmjen tjetër hitni dhe tre fiqë të tjerë. Ata 2 deciliter uthull e përdoni për 7 dit, ditën e 8 hitni uthull të re dhe e përdoni për trajtim për një javë. Shërimi zjatë 14 dit, bota që mundet për recetën me dy përbërës që largonin dyrën nga gjaku. Fishtë e thatë janë një nga frutat më të përdorura gjatë kësaj periude. Shia e tyre fantastike të bëm për vete, por jo vetëm shia. Arsua pse duhet ta konsumojmë fikun janë të shumta, ndaj ne po ju tregojmë disa për tyre. Fisht kanë të rezultate të shkëllqyra të eksvogëlimi i rezikut të sëmundjeve të prostatës. Fiku redukton kolesterolin, janë burimi mirë i kalciumi dhe mineraleve që regulojnë shtypjen e gjakut. Për shkak të sasisë të sheqerit nuk do të amendoni një mas njëherë se fiku ndimon në shërimin e diabetit. Për shkak të sasisë të sheqerit që kanë fiqët, diabetikët duhet të kenë kujdes me konsumimin e tyre, por nëse konsumohen me mas mund të vinë deri në zvogëlimin e nevojës për insulinës të diabetikët. Ky frut për kujtesën. Konsumi i regu i tyre parandalon anemin dhe për kujtesën. Vetëm 4 fiqë të thatë, sigurojnë madje një të katër të në të së rekomanduar të hekurit që i duhet organismi tonë. Ka nivel të ullë të indyrnave dhe sigurojnë fibra më shumë se gjdo frut tjetër. Fiku ruan eshtrat pas janë të pasura me kalcium, minerale që kanë shumë funksione, e ndërto edhe dëndësia eshtrave. Janë shumë të mira për fëmjet në zhvillim, shtadzanat dhe gratë në menopaus që janë të prirura për osteoporos. Personat të cilët kanë probleme madhore me pa gjëmsin, ilaci naturali dur për ta do të ishte fiku i thatë. Triptofani i cili gjendet në fiq, arrin të ndimoj në shërimin e pa gjumësis dhe në qregullimet e gjumit. Përbërja minerale ndikon mirë edhe tek sistemi nervor. Si pas studimeve bashkohore të kryera së fundmi, ekspertët kanë zbuluar se një djetë rekomanduar me fiqë arrin të ndimoj shumë në organismin tonë Kjo djet arrin të ndimoj duke filluar që në regullimin e presionit të gjakut. Vjen në ndim kunder kaps lëkut për mbi peshen, gjithashtu parandalon së mundit e zemrës, dhimbjet e fytit dhe parandalon së mundit e ndryshme të kgrat e të tjerë. Mi po pare se të provoni këto recetat të mjekësis alternative, ne ju sugjerojmë të këshiloni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, faleminderit që e pat video në ton, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj, faleminderit.